Pas draftit për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, në Komisionin e Posaçëm të Reformës në Drejtësi ka shkuar edhe një tjetër projekt ligj, i cili shkrin sistemin aktual të drejtësisë duke ngritur një drejtësi të re. Bëhet fjalë për projekt ligjin për organizimin e sistemit gjyqësor në Shqipëri, i hartuar nga një grup pune i përbërë prej përfaqësuesve nga Gjykata e Lartë, Këshilli i Lartë i Drejtësisë, Ministria e Drejtësisë dhe Euralios, si dhe i rishikuar ditët e fundit. Projekt ligji parashikon ngritjen e dy gjykatave të posaçme antikorrupsion, objektit të cilave do të jetë funksionar dhe ish funksionar që pas rënjës së regjimit komunist dhe në vijim. Si pas draftit, gjykata e posaçme e shkallës së parë dhe e apelit për gjykimin e veprave penale të korrupsionit dhe krimit të organizuar i kanë selit në Tiranë, por krijohen për gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Ligji përcakton gjithashtu parimet e përgjithshme për organizimin dhe funksionimin e sistemit të gjykatave, kompetencat dhe madhësitë e gjykatave. 27 gjyqtar do të gjykojnë zyrtarët e lartë shqiptar, të cilët do të akuzohen nga prokuroria e posaçme antikorrupsion. Sipas projekt ligjit, gjykatat e posaçme për gjykimin e veprave penale të korrupsionit dhe krimit të organizuar të shkallës së parë përbëhen nga së paku me 16 gjyqtar. Ndërkaq, gjykatat e posaçme për gjykimin e veprave penale të korrupsionit dhe krimit të organizuar të apelit përbëhen nga së paku 11 gjyqtar.